22.500 tonë naftë u bllokuan në Durrës këtë të hënë nga policia. Aksioni I koduar me emrin Embargo u zhvillua në portin e Porto Romanos pas informacioneve të siguruara në mënyrë operative se karburanti ishte blerë në Rusi e më pas do të shitej kontraband në tregun shqiptar. Ania Grace Felix me flamur liberian sipas policisë ishte nisur nga Azerbajxhani dhe më pas ishte ngarkuar me naftë në portin Kalamata në Greqi nga një anije tjetër. Lënda djegëse mendohet se e kishte origjinën nga vendet nën embargo, konkretisht Rusia, dhe ishte e kontrabanduar pasi nuk kishte dokumentacion të rregullt. Agjentët e antikontrabandës bllokuan anijen me naftë së bashku me 22 anëtarët e ekuipazhit, të cilët po hetohen në gjendje të lirë. Aktualisht Ania Grace Felix ndodhet në radën e portit të Porto Romanos në një distancë prej afro 3 milje nga bregu. Ky është rasti I parë që kapet një anije me naftë që besohet se vjen nga Rusia, ndërsa hetuesit po punojnë për identifikimin e porositësit të ngarkesës.